Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahun e madhuar e falenderojmë vetëm për ti ndihmë dhe falje, kërkojmë lavdatat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij, shokët dhe gjithë që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër dhe motra, shikues nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mirë se po takohemi sonte në këtë takim të radhës në emisionin ton Ky është i dërguari im. Kemi përmendur zhvillime të ndryshme, ngjarje të rëndësishme nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kemi folur për edhe betejat e tij, edhe për sfidat, problemet me të cilat është ballafaquar, por kemi folur edhe për disa aspekte nga jeta e tij e përditshme, duke filluar nga familja e tij, pastaj rrethi e kështu në përgjithësi. Para se të fillojmë për të flasim për familjen, si është Muhamedi alayhi salatu wasallam me familjen, si është pejgamberi sa me fëmijët, me kështu me radhë, kemi folur atë për betejën e Uhudit. Një betejë shumë e rëndësishme, me ndikim të madh në jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me ndikim të madh në rrjedhat e jetës dhe zhvillimet pas kësaj betejë, një betejë që ka zënë një hapësirë kogja të madhe të trajtimit në Kur'an, që Allahu flet për këtë betejë edhe gjithashtu në thënjet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kemi se kjo betejë ka qenë shumë e rëndësishme dhe ka pas edhe shumë zhvillime të cilat na japin mësime të mëdha. Nga këto ka qenë ndarja e një grupi të madh të hipokritëve pak para se të zhvillohet betejë. Dhe kemi thënë se kjo kategori e njerëzve, këta hipokrit, sa janë destruktiv, sa janë të rrezikshëm për shoqërinë. Ata të trajtojnë momentin më kritik që je. Ata presin momentin kur me të godit, kur je më i dopt, kur je ndoshta më së shumti në nevojë për ta, atar hiqin dorë për teje. Dhe duhet me pas kujdes shumë nga hipokritët, nga munafikët. Më hurujt për tyne. Nuk po them që njeriu të ketë një lloj paranoje, të ketë frikë për kudo qoftë, jo. Por Allahu te barekuta në Kur'an ka folur për hipokritët, ka treguar çish ata duken. Dhe tek ata që vrim cilësitë e tilla jemi të kujdesshëm. Kaq po them. Ato cilësi që u ka përmend Allahu në Kur'an, edhe me ato cilësi që i ka identifikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jemi të kujdesshëm. Të ruhemi. Nga sa ata din të bëjnë probleme të mëdha, sikur se i kanë shkaktuar pejgamberit alayhi salatu wasallam. Pejgamberi më ka njoftë. Mirë po, nuk kishte kohë për përçarje. Nuk kishte koha për ballafaqim brenda Medinës. Andaj i durante pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për interesa më madhore. Edhe në këtë durim të pejgamberit ndaj kësaj kategorie ka mësime të shumta. Pastaj si zhvillu betejë, heroizmat me të vërtet mahnetës e sahabëve në betejë, përkushtimi i tyne i sinqert dhe mahnetës që ta mbrojnë dinitetin e tyne, fenë e tyne, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ishte nga mësimet e mëdha që kemi marrë nga lufta e Uhudit. Pastaj edhe zhvillimet ka fundi betejës, zbritja e shigjetarëve nga kodra dhe pastaj përmbysja e rezultatit nga fitoria në një lloj humbje nga ana e Halid ibn Walidit, edhe ishte nga mësimet e mëdha. Dhe pastaj kemi marrë edhe mësimet kryesore, rezultate që dalin nga betejë e Uhudit. Tash do të vazhdoj rrjedhën e jetës pas betejës së Uhudit. Me një herë çfarë ka ndodhur? Kur është kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, të nderuar, sahabët ishin të lodhur, të raskapitur. Kishin plagë të rënda. Betejë ishte shumë e vështirë, e kam përmendur. Ballafaqimi ishte shumë i vrasht, shumë i ashpër. Andaj ishin të lodhur, të raskapitur. Mirë po, prap kumti për të dalë në betejë u dëgjua nga thirrsi i pejgamberit alayhi salatu wasallam. Çfarë ndodhi? Do të flasim sot për betejën e Hamra al-Asad. Një betejë që ka ndodhur ose ka pas me ndodh me njërë pas luftës e Uhudit. Mirë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fitoi këtë betejë fare pa u ballafaqu fuqishëm, sikur se ndodh në Uhud me Kurajsht e Mekës.
Kur ishte Mekës të ndëruar, kur u larguan nga betejë e Uhudit, u kthyen të zhgënjur, nga se nuk e arritën qëllimin. Qëllimi i tyre ishte që të vrajnë një numër të madh të sahabeve si hakmarrje për vrasjen e të afërmëve të tyre në luftën e Bedrit. Bedr ka pas nga të mëdhejt e Kurajshve që kanë marrë fund aty. Shumë nga elitarët e Kurajshve realisht kanë përfunduar në luftën e Bedrit. Aty janë vrarë. Dhe ata kanë pas djem, kanë pas të afërm që kanë dashur me hakmar. Hakmarja nuk është arrit. Nga se shumë nga ata që realisht kanë qenë nga ana e sahabëve të pejgamberit që kanë luftuar me këta Kurajsh, që dihet se këta i kanë vrarë, nuk kanë vrarë këtë betejë të Uhudit. Prandaj nuk është shu urrejtja sa duhet brenda zemrave të tyre. Ata u gëzuan që betejë do të mori fund në favorin e tyre. Qase pejgamberi sa pas asaj hallakame që ndodhi, u tërheq në kodrin e Uhudit. Mirë, ata u kthyen pa nxirr hakun që duhet. Pastaj pejgamberi asnjë se kanë vrarë. Ata kishin ardhur me vrarë pejgamberin që ky mision të merr fund. Ata kishin ardhur me pushtu Medinën, as nuk patën mundësi të futen në Medinë. E gjitha këtu i bënin që tashmë ajo dehja momentale, ajo euforia e momentit se kanë fituar, tash të largohet. Dhe tash e panë që kemi ardhur gjitha investim, gjitha i mund, por nuk po kthehemi me fituarit kërkuar. Çfarë do bëjmë? Po kthehemi edhe një herë në Medinë po i sulmojmë. E pejgamberi alayhi sallam mori vesh se ata janë nis, domethënë që me e sulmu pejgamberin sallallahu në Medinë. Edhe i tha sahabe, kush është këtu prezant? S'kishte ku për mobilizim. Nga sa ata ishin më afër. Kush ishte me neve në Uhud? Dhe është prezant tash? E të ngrit me neve më unis në mbrojtje nga sulmi i para lajmëruar nga Ebu Sufjani dhe ushtria e tij e Mekës. Sahabët të lodhërishin, të skapitur, në plagishin, u ngritën gati 70 për tyne. Në mes e tyne Ebu Bekri, radiallahu ta'ala anhu, Zubair ibn Awami, e sahabët e shuar, u nisën drejt kësaj betejë. Dhe këtë përgjigjet e tyre, Allahu xhallahu ka shënuar në Kur'an, si lavdat dhe si shembull që duhet ta ndjekim në jetën tonë. Allahu tha në surën Al-Imran, pikërisht tek ajetet e luftës së Uhudit, alladhina istajabu lillahi war-rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh. Ata të cilët ju përgjigjen Allahut dhe të dërguarit e tij, edhe pse ishin të raskapitur, ishin të plagosur, ishin të lënduar, i kishte goditur lodhja dhe plaga, megjithatë ju përgjigjen pejgamberit alayhi salatu wasallam. Andaj Allahu tha, ata që prej tyre kanë bërë mirë dhe janë të devotshëm, për ta Allahu ka përgatitur shpëlim të madh. U përgjigjen sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Ebu Sufjani mori vendim që të vazhdon tutje. Duke u nis ka Medinë, takoi një prej arabëve të njohur, që fisi i tij dhe ai kishin aleancë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Don ky nga arabët nuk ishte besimtar në këtë kohë. Pastaj u bë, në këtë kohë nuk ishte besimtar. Çka ndodhi? E takoi Ebu Sufjanin. Edhe kur pa që Ebu Sufjani nis ka Medinë, ky e dinte gjendjen e Medinës. I tha Ebu Sufjani, çfarë lajme kemi o filan? Tha, lajme jo të mira për ty. Lajme jo të mira për ty. Ta pse çka ka kështu? Tha Muhamedi alayhi salam, ai nuk tha alayhi salam se s'bezon të pa Muhamedi alayhi salatu wasalam. Ka grumbullu ushtri që nuk i shihet funi. Shumë nga ata që s'kan dalë në Uhud tash janë bashkangjit me ta. Dhe po ndihen keq për atë që ka ndodhur në Uhud, dëshën hakmarrje. Kështu që të këshilloj që të kthehesh. S'paku këtë që ka mbetë ta ruash. Ishte njëri me pesh, serioz. Dhe Ebu Sufjani i mori parasysh këshillat e tij, nga se ai e ka pa si luftojnë sahabët në Uhud. E ka pa. Edhe ai e din shumë mirë se mos ishte gabimi i shigjetarëve
kurrën e kurrës ai nuk është me fitu në Uhud. Absolutisht. Kështu që e ka kuptuar që këtë gabim tash ata dojnë me e sanu, e kanë marrë veten dhe tash janë halamat mbushëm laf për shkak të asaj që kanë ndodhur në Uhud, prandaj rezultati do të jetë shumë e vështirë. E Busuri ka llogarit se do t'i kapë në befasi besimtarët në Medinë dhe pejgamberi sa në anët të lodhur edhe të raskapitur nga betejë me plag e ai ka mësuar se në këtë situatë i gjen dhe let godet atje ku don dhe arrin rezultatet e betejës që i ka synuar që nga fillimi i saj. Mirë po sahabët ju bashkangjitin pejgamberit sa 70 pyetën fillimisht, pastaj numër tjetër edhe nuk ishin aq sa tha ky nga arabët. Mirë po ky rriti pak, qase e kishte alat pejgamberit sa edhe donte që ta friksonte Abu Sufjanin. Dhe kështu ndodhi. Abu Sufjani e mori kët lajm dhe filloi që të hezitante. Filloi që të domon që jo ta merrte situatën me relaks. E mori kogja me siklet situatën. Dhe në kalkulimet e fundit mori vendimin që të kthehet. Lajmi ka mri pejgamberit alayhi salatu wasalam se Abu Sufjani është nis ka pejgamberi alayhi salatu wasalam e kur e dëgjoi këtë lajm pejgamberi çka tha? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allahu na mjafton dhe është miku jon më i miri. Unë mbështet në Allahun xhalla xhelaluhu, vendosi që në atë situatë, me ato dhimbje, me ato lodhje, ta mbron përsëri edhe një herë atë që duhet mbrojtur nga sulmi i Kurajshve, dhe Allahu xhallahu ala futi frikë, panik në zemrat e Kurajshve dhe u kthyen të gjynzuar, u kthyen, domethënë, edhe atë pjesë fitore që realisht e gëzonin edhe ju humbi nga se u poshtuan, nuk patën guzim që të kthehen edhe pasi që kishin paralajmëruar se do të kthehen. Dhe kështu që pejgamberi asam me një mënyrë e sanoi gabimin e shëqetarëve, ato humbje në Medinë u kthyen në fitore. Dhe kështu u plotësua betejë e Uhudit si fitore në raport me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga se dështimin e arritjes së rezultateve e pranoi edhe vetë Abu Sufjani. Por ai dashti më u kthy. E ku nuk u kthy, nga se pat frikë të ballafaqohet se mori lajmin jo të këndshme, e iku në Mekë, kjo pastaj përhapi lajmin tek arabët se Abu Sufjani u friksua nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mori goditje të fuqishme në Uhud, nuk pat guzim të ballafaqohet dhe u kthy në Mekë. Në deshti Allahu te barek o që tashmë edhe ajo humbje që ishte momentale të shndrohet në çka? Të shndrohet në fitore për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe për shokët e tij. Të nderuar, çfarë mund të marrim nga kjo? Nga kjo ngjarje. Fillimisht nga kjo ngjarje marrim gatishmërinë e sahabëve për t'u përgjigj Allahut dhe pejgamberit sa herë të kërkohet dhe për çfarë do të kërkohet. Nuk është lehtë të ndëruar të kthesh nga betejë që ka qenë atko betejë. Nuk është lehtë që të kthesh me plagë që ka qenë plagët në atko. Edhe ta mbledhësh veten me keq që ke dhe prapë t'ia mësysh armikut, sinqerisht don shumë guxim, don shumë sinqeritet. Besimi në Allahun xhallahu ala kërkon që ne Allahut të përgjigjemi. Allahu xhallahu ala kështu na thot në Kur'an: "Istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum." O ju që keni besuar, o ju besimtar, o ju besimtare, përgjigjuni Allahut dhe pejgamberit kur Allahu ju thret në atë që ka jetë për juve. Këtu kemi disa mësime në këtë atë. Fillimisht, Allahu na thret përmes besimit që t'i përgjigjemi. Do të thotë, është normale, është e logjikshme që kur beson Allahun, ti përgjigjesh Allahut kur ai të thret. Nëse ti ke besuar në Allahun si Zot i cili i gjithdijshëm, prandaj ti e sa ai kur thret për diçka, e din për çka po thret. E din mundsinë tonë, e din situatën tënde, e din rrethat e tua, andaj po thret. Po thret Allahu xhallahu ala për diçka që e din se çu e ke punën ti. Prandaj nuk ka arsye për njëri më që unë e kisha bëu, po nuk muj. Jo, nëse Allah të ka thirrë ty, për ty është thirrja, atëra ke mundësi më përgjigj. Ama për shkakun kur Allah thret për agjerim, pastaj më poshtë thotë, kjo thirrje nuk është për të smurit,
Vetë Allahu tregon se për ta nuk është thirrja, i arsyeton, është e arsyeshme që ata mos të përgjigjen për shkak se i ka liruar Allahu xhallahu ala nga mos përgjigja. E për Allahu xhallahu ala në ndonjë obligim të ato nuk të ka liruar nga përgjigje, andaj çdo arsyetim për mos përgjigje është arsyetim i papranueshëm. Për faktin se Allahu e din a mundesh ti, a mund unë apo ai tjetër kështu më radh. Kështu që na ka dhënë emrin besimit. Kur Allah na thotë që të përgjigjemi përmes besimit, tregon se vetëm me forcën e besimit Allah mund të përgjigjemi. Vetëm me forcën e besimit. Zonjë Ganeri për shembull nuk kanë besim në zemër. Nuk besojnë Allah xhallahu ala. Ose kanë besimin e zbehtë, të dobët, jo funksional, jo aktiv. Dhe çka ndodh? Thonë çush po mundun këta më u fal. Çush po mundun këta u këtë punë, çush po mundun këta ma xhiru. Normal se nga perspektiva e tyre mund të dele pa mundshme. Mirë po, momenti kur zemra mbushet iman, kur imani është funksional dhe i ndërtuar si duhet, atëherë padyshim se i përgjigj Allahut me fuqinë dhe shpejtësinë maksimale, për shkak se imani e mundson këtë përgjigje. Imani e mundson këtë përgjigje. Për këtë arsye pejgamberi ka ndërtuar iman në Mekë, ka ndërtuar iman e pastaj ky iman i ndërtuar si duhet ka qenë funksional në Medinë dhe janë përgjigj pejgamberit alayhissalam në çdo kërkesë, madje në këtë situatë. Prandaj ne duhet ta ndërtojmë imanin në zemrat tona. Ne duhet ta ndërtojmë imanin në zemrat tona. Ta ndërtojmë siç duhet. Me gjitha komponentët dhe përbërësit e kërkuar. Dhe secili përbërës dhe komponent element të në vendin e vet, që të bëjë një ndërtesë me vërtet stabile e qëndrueshme e që ndërtohet në lokacionin e zemrës. Nëse ndërtimi është më rëndësi ku ndërtohet. Ande ku e ka vendin imani? Në zemrën tonë ka. Ku ndërtohet në zemrën fuqishëm, pastaj patjetër, domosdoshmërisht do të lëviz edhe gjuhën, edhe gjymtyrët drejt nështrimit dhe përgjigjes në Allah të mënduar. Kështu e ka mësuar Allah dhe pejgamberi alayhissalam. Pra të ndëruar, duhet më kujdes për imanin. Duhet më kujdes për këtë forcë, për këtë dritë hyjnore, që me te i shohim gjërat, i kuptojmë gjërat, ndriçohet jeta. Akumulohet fuqia mjaftueshme për t'u përgjigjë Allahu xhallahu ala, që ta dominojmë epshin dhe çdo tendencë djallëzore për të na zbrapsë nga përgjigjja e asaj që na thot Allahu te barekutaala. Prandaj pejgamberi i ftoi sahabët, do u përgjigjen pse? Ka se imani ishte në zemrat e tyre si bjeshkët e palkundshme. Kishin iman në zemrat e tyre. E kur ka iman, plagët nuk janë tani shumë pengesë e madhe. Lodhja nuk është pasaj pengesë e madhe. Nga se përgjigja është më e dashun se çdo dhimbje. Përgjigja është më e këndshme se çdo epsh tjetër. Kush e shijon edhe preton. Andaj u përgjigjen. Kështu që shpesh ka arsyetime për këtë s'po më bë nuk di. Këto arsyetime nuk kanë reale. Realiteti është se imani është i dobët. Nëse e rishikon imanin, thosh në kënd besuar. A duhet me shiku çështjen tonë nga brenda, jo nga jashtë. Qysh nga brenda? Mirë, në zemrën tëmë çka ka? Ka besim. Në kënd ke besuti. Në Allahun. Mirë, kush është Allahu xhallahu ala? Ai njëti Allahun tonë. Qysh e njeh Zotin tënd? Allahu njihet me emrat e tij. Ky është Zoti, hu Allah, është Zoti ky. Ky Allah flet për Zotin vetë e tij. Allah njihet me cilësitë e tij të përkryera që nuk i ngjajnë krijesave. Lejse kemi thlihi shay. Nuk është ngjashëm me të askush. Andaj ne këtë formë ndërtojmë imanin në zemrat tona. E njohim Allahun xhalla xhelaluhu. E njohim fenë e Allahut xhallahu ala dhe e dim se kjo fe ka ardhur për neve. Dhe në kuadër të mësimeve të kësaj fe ka një ajet ku Allahu thotë la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk e ngarkon askë për te mundësive. E këtë është e mundshme. Çka Allahu ka kërkuar për te është e mundshme. Përveç nëse nga kategoritë që i ka përjashtu vetë Allahu xhallahu ala nga përgjigje. Dhe ka këso raste, sikurse përmenda për shembull agjërimin. Namaz a ka kategori që përjashtohen? Po. Gruaja me cikël menstrual, desë t'i kalon. Gruaja me lehoni, desë t'i kalon. Është e përjashtuar. Thirrë zoni, hayya ala salah, hayya ala falah, përgjigju, falu. Gruaja me cikël nuk përgjigjet. Apo në gjuna, përkundazi, bën sevap, nga se nuk po përgjigjen për shkak se Allahu më ka thënë ti nuk je për më përgjigj. Desë t'i kalon gjendja jote.
Prandaj duhet të marrë çdo situatë kështu. Allahu në esencë na thret të gjithëve në adhurim. Na thret të gjithëve të përgjigjemi atij në obligimet që na takojnë. Dhe në kuadër të kësaj ka kategori që përjashtojnë për situata të caktuara, rrethana të caktuara, për momente të caktuara. Do të shikuar a bëjmë pjesë në këtë kategori apo jo. Nuk bëjmë pjesë, ka të arsye të tjera të paqëndrueshme. Nëse Allah e din edhe atë arsye, po se ka marrë parasysh me fut te kategori që kanë lehtësim. Nëse s'është arsye. Kjo është shumë rëndësishme me kuptu. Nëse na kemi besuar Allah gjithdijshëm, a din Allah gjendjen tonë? A din Allah se ti kemi kon këtë situatë, e kemi kon këtë kohë, e kemi ardhur në këtë vend, e kemi kon këtë punë, a din Allah xhallahu ala? Nëse do të di a din, s'ke besuar Allah xhallahu ala. Që është beson me një Zot që nuk i din punët e tua të mjet. Nëse do e din, që nuk e din, ajo është Allahu, e pa atëherë Allahu e din, ti nuk e din, asu nuk e di po. Ti më nëse s'munësh. Kur të fillosh është që po më ishe. Pse? Nga se na i vendosëm pengesa vetës shumë më tepër dhe i rritim pengesat dhe i bëjmë faktor pengesat shumë më tepër sa ato që janë realisht. Mund të jetë pengesë, po jo deri në atë mas me të pengu me fal namazin. Mund të jetë pengesë, po jo deri në atë mas me braktis haramin. Mund të jetë pengesë, po jo deri në atë mas me të pengu nga mbulesa e kështu me radhë. Është pengesa, nuk po them që nuk është. Ka pengesa. Por a janë të nivelit që mos të përgjigjesh? Këtë është pyetja. Edhe Allah xhallahu ala kudo që ka folë për obligimet, thash, ka përmend kategori që arsyetohen. Kështu që nuk kene nevojë na mu arsyetu. Nuk kene nevojë na me gjyku për veten tonë. Vetëm pyetja ata që dinë. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pyetja ata që dinë, ata që kanë frikë Allahun xhalla xhelalu pyetni. Që kanë dije. Unë e kam kështu situatën. Dhe kom dëgjuar se Allah më ka thirrën këtë obligim. A është që kjo nga arsyet mos më bë? Tregon njëri i dishëm, hoxha i formum që ka frikë Allahun të kallzon çfarë thotë. E nëse je nga kategoritë që je liru nga përgjegjësia, atëra mos përgjigja jote është përgjigje realisht. Se edhe mos përgjigja është përgjigje ndaj Allahut të mënduar. Nëse ai ka liru nga obligimi i caktuar. Mirë, po jo na me i caktu vetes tonë. Na me i caktu vetes tonë arsyetime. Jo, nuk mundesh sot. Nuk mundesh sot. Ai të mos më thonë punë që sot jam kogja smus po më marr. Ai do të arsyetim për mjekut, vërtet nga mjeku. Arsye të caktuar. Po veç në telefon s'po vi, nuk ka shkë pranueshme. Për në qofë se për shumë situatë e vështira dhe i të beson atje. Po, ama du të me pas gjendje faktike që e dëshmon pa mundësin e përgjigjes. Kërë që duhet Allah të një përgjigj. Duhet Allah të një përgjigj. Nëse Allah në thërat, vallaj, vetëm për atë që është e dobishme. Për atë që është e mirë. Allah në thërat ka falja. Andaj nuk do me të falë Allah. Allah të thërat me shpërbly, a nuk ke nevoj për shpërblim të Allah? Allah të thërat me të mshiru, a nuk ke nevoj për Allah me të mshiru? Allah të thërat në gjenet, a nuk do me shku në gjenet? Përgjegju pra, përgjegju në këtër a që thirë, Allah xhallahu ala. Dhe këtu kemi shembull ideal të sahabeve, si u përgjegjen, kër Allah i thiri. Të lodhë të skapitur, për mënas qëfar sakrifice. Sot Allah të thërë me falë namazin, as ki dhimt, as plag, as frik, as luft, as kurgjo, ka i qitë, dhe prap njerës hezitojnë. Shumica rasteve të hezitimit janë veç neglizencë. Janë mosmarrje serioze e kujna, e obligime që Allah xhallahu ka ngarkuar me ta. Nuk e marrin seriozisht pasojën që kanë më u ballafaqur me të nesër, si pasojë e mos përgjigjes në atë që i ka thirrë Allah xhallahu. Ne mësoni mu përgjigj. Ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu nga shokët e pejgamberit, nga njohësit e mëdhej të Kuranit, thot kudo që në Kur'an dëgjoni, ja eyyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar, kudo që dëgjoni, hapni vesh mirë, hapni zemër mirë, fokus maksimal, vëmendje maksimale. Allahu po ju thret në ndonjë obligim që ta zbatoni, apo po ju thret që nga ndonjë e ndaluar të largoheni. Diçka ka këtu. Andaj
kushtoni vëmendje thirrjeve të Allahut mënduar. Nëse po ju thret në emër të besimit, po ju thret në emër të marrëveshjes që e keni nënshkruar mes jush edhe Allahut xhallahu ala. Dikur çfarë marrësh komë shumë. Kujtoj letër, s'ka letër këtu. Këtu ka dëshmi që quhet shahadeti. Ti ke thonë la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Çka i bën kjo? Çka i bën kjo la ilaha illa Muhammadur Rasulullah? I bën se Allah veç ty të adhuroj. Unë të përgjigjem në tëra që tim keftu përmes Muhammed Rasulullah. Përmes Muhammedit si i dërguar i Allah xhallahu ala. Unë përgjigjem. Në esencë është mi u përgjigje Allah azza wa jall. Kjo është esenca. Nga se ne jemi të bindur sa i din na nuk dim. Kjo është produkti i besimit. Ne jemi të bindur se ai na thret na që ka dobi, jo dëm. Ai na thret për të mirën tonë, ndërsa ne atij nuk i duhemi fare. Allahu kur nuk thret robët e tij minimu atina. Kur se si duhemi. Asnjë obligim që ne e kryjm, vallahi nuk është për Zotin xhallahu ala. Qase nuk i duhet Allahut azza wa jall. Çai duhet Allahut namazion? Çai duhet? Çka i duhet Allahut shamia jote? Çka i duhet? Çka i duhet haxhi jam? Çka i duhet? A mos bëhet më i fuqishëm? Më i përshtatshëm? Më i pasur? Jo vallahi, jo absolutisht. Krejt njerëz devotshëm u bë. Krejt njerëz. U bë si zemra e njerit më devotshëm. Allahu xhallahu ala nuk ndryshon në asnjë aspekt. As fuqia e tij, as pushteti i tij, as pasuria e tij. Kurgjë. Ai Allah mbetet ashtu. Krejt njerëz më u bë si zemra e njerit më mëkatar. Në gjëra më i madh që ekziston e që ashtu këtë njerëz më u bë. Nuk e pakson kjo pushtetin e Allah xhallahu. Nuk e pakson fare. Sikur se parë nuk është. Po sikur se Allah tha, inna ma hiya a'malukum wa fiha lakum. Faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna ila nafsa. Kështu tha Allah xhallahu ala në hadith kursi. Janë punë të juaja që unë ju mbledhi. Jo prezantu ditë gjykimit. Kush bën mirë, le të falënderoj Allahun për mundësinë më mirë. Kush e bën të kundërtën, s'bën mirë, mos ta qarton as ka pas vetvetes. Ti ke faj. Hajde ndruar përgjigje është mirën tonë. Dhe kur këtë ki bindje, përgjigjesh. Edhe nëse ka vonesa në përgjigje, atëra rishikoje imanin. Nga se mungesa e funksionimit të mirëfillt të imanit realisht sjell probleme me përgjigjen. Shumë normal, shumë normal. Për shembull të ndërrum, nëse kemi për shembull fabrikën e ujit, apo kompania për furnizim me ujë. Nëse atje ka problem, nuk funksionojnë pompat nuk funksionojnë. A kemi pas ujë të në banesë? Jo. Ku është problemi? Me ndru qeshmëna, s'ki që ndërën. Nuk ka ndërimi as gypa duke ushtimu me ndru. Ja, nuk ka problemi atje. Problemi është se pompas po funksionojnë. Që ato pompa që furnizojnë me ujë qeshme tona, që përmes gypave, që ato janë problem. Pa u rregullu pompa, ka të ndërën qeshmën, ka të ndërën gypat, andaj ka të tenton me arsyetu vetë me thonë, ja, zemrën qëre. A është imani, pompat e imanit, kushtë me heshtë po thamë, a furnizoj mjaftueshëm me forcë të besimit, gjuhën e gjymtyrte, që të lëviz apo jo, asjen, s'ka forcë, jepës, nuk depërton deri atje. E pa duhet më kujdes për imanin tonë, duhet më kujdes për besimin tonë, për këtë duhet më kujdes të ndëruar. Edhe këtë me pas prioritet, temat e besimit, imanit, të fuqizohemi, që me te, pastaj, të garantojmë përgjigje cilësore dhe të menjëhershme në tëra asaj që Allahu xhallahu ala në ka thirrur që t'i përgjigjemi. Edhe në Kur'an, edhe përmes Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij. Kjo është feja jonë. Istajibu lillah, përgjigjeni Allahu xhallahu xhallahu. Kaq është. Edhe sahabët janë përgjigj. Në këtë që ka pas nevojë, edhe në këtë situatë. Dhe Allahu xhallahu tha, "Alladhina istajabu lillahi wa rasul." Ata që u përgjigjen Allahut dhe të dërguarit. Edhe të kemi një dobi tjetër të ndëruar shikues. Kush i thiri sahabët me dal edhe një lu? Kush i ka thirr? Pejgamberi sa. Pejgamberi ka thirr. Ai tha, "Çonë tash hajeni me Musa, duhet më do me mbrojt vendin edhe një herë. Me mbrojt fenë edhe një herë. Çonë?" Kush i ka thirr? I ka thirr pejgamberi sa. E qartë. Mirë, kur Allahu xhallahu po flet
për këtë thirrje dhe përgjigje çka tha? Alladhina istajabu lillahi war rasul. Ata që u përgjigjen Allahut dhe të dërguarit. Edhe pse i ka thirrë dërguari, Allahu tha, "Mu keni përgjigj mu." Normal, nga se çdo thirrje që vjen nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam është thirrje Allahu xhalla wala. Nga se i dërguari ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga hamendja e tij. Ajo që ajo flet është shpallët që i shpallët. Të ndërruar, kjo është mrekullia e fesë tonë, qartësia. Edhe aspekti i kompaktësisë që secili udhëzim bashkëvepron me mrekullitë me tjetër, s'ka kundërshtime. Sa është feja Allahu xhalla xhalu. Ande pejgamberi ka thirrë në emër të Allahut xhalla xhalu. Kështu që ti përgjigjesh pejgamberit alayhis salam është realisht ti përgjigjesh Allahut te barekuhu teala. Edhe njerëz thonë çka ka në Kur'an në marrëm, ama hadithet janë s'dim në kush çish bën feja pa hadithe. Sinqerisht po i them, gjatë leximit të dilemave që flasin për kontestimin e sunetit pejgamberit sa. Domthon suneti pejgamberit sa është i sigurt. Ana më thon Kurani veç, do të milion hadithe se kush e di. Do dilema kur lexon thosh, nuk beson një kapak, a din kur nuk beson çka këtu po i fërkon syt. A është e mundshme që ndonjë njerëz? A është e mundshme çfarë argumenti kanë përmend? A çka argumenta? Sinqerisht. Pa kuptim totalisht. Më thonë, na besojmë pejgamberin sa veç formalisht. Asë një mësim ti nuk e marrëm se si më sigurt. Mirë, e Kurani kanë përcjell njerëzit. E hadithi kush e ka përcjell? Dallimi veç në numër është. Dallimi është veç në numër. Kurani është përcjell në masë të madhe. Po nga të njëjtit njerëz. Hadithi është përcjell në masë më të vogël, prapë të njëjtit njerëzve. Prandaj, nëse fillon kontestimi në sunet me këtë dilim, atëherë në mbetet kashi rënimit të saktësisë së Kuranit veç një problem, numri. Është letë pastaj me rrezikët. Kur që të ndërum, është absurde. Është absurde, sinqerisht, me thonë që na mjafton Kurani. Nuk mjafton Kurani pa sunet. Se kupton Kurani pa sunet pejgamberit alayhi salatu wasallam. Dhe këtu Allahu tha, alladhina istajabu, ata që kanë përgjigj Allahut dhe pejgamberit. Sepse këtë tema sot ka shumë çarime tjera, ka shumë argumente, nuk është tema ime këtu, veç kalim si kalova për shkak të ajetit. Alladhina istajabu lillahi war rasul. Ata që u përgjigjen Allahut dhe të dërguarit. Edhe ajeti ishte atje që ceka ku Allah në surën Al-Anfal tha, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum. Përgjigjeni Allahut dhe të dërguarit kur Allahu ju thret. Mirë, po të është e mjaftueshme veç Allahut me Kur'an. Pse, po dyshim edhe suneti është pe Allahut. Po Allah ka dërguar pejgamberin alayhis salam mësues. Pse Allah nuk tha Allahut përgjigjeni? Pse pejgamberi u përmend këtu? Nëse s'ka sunet të pejgamberit, s'ka hadithe, çuçi as bëton qyteti? Çuçi bëton këtë? Atëherë Kurani pas ka karakter të kufizuar kohër, veç për atë kohë ka qenë, kur kon gjallë. E kjo dilema që kanë qef kundërshtarët e Kuranit fort me kohën e fuqishme. Shumë kanë qef. E po nuk ka çashtu. Kurani ka të kalu dimensionet kohore, e gjeografike, e historike, është për çdo kohë dhe për çdo vend. Dhe këtë e dëshmon në përditshmëri Kurani, së bashku me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Andaj Allah tha përgjigjeni Allah dhe pejgamberit. Kemi la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Sesla pjesë e dëshmisë i ka kërkesat e veta. Qysh i plotson kërkesat e Muhammed Rasulullah pa fjalët e tij, pa mësimet e tij, pa udhëzimet e tij, pa kurrë për ti, kurrë, veç Kur'an. Qysh e bën këtë punë? Wallahi shumë e palogjikshme. Çka pa kuptim. Sonjeri thot, amma me këtë punë marbura mos më harreq. Mos më qenë që dikush prej këtë fatkeqësisht viktima që manipulohen për shkak të mungesës së njohurive, kur me këtë temë nuk është marrë. Është shumë e ulët.
e pa kuptim të realisht. E në veçanti kur vjen nga dikush që thotë jo musliman. Veçanti është tani s'ka shmërt e pa kuptim do. Ai që e mohon sunetin e pejgamberit nuk ka musliman. Ai që mohon sunetin e pejgamberit, kjo është me konsenzus në dietarëve, të krejt mëdhëbeve. Feja rregullave. Prandaj është e qëndrueshme. Sa ka pas tendenca të ndërruar vëllezër dhe motra. Me fut dilema, dyshime, kontestime, manipulime karshi feston. Ka pas situata ku muslimanët kanë qenë me të vërtetë në nivel të pamjaftueshëm intelektual që t'i reagojnë dilemave. Kush i ka zgjuar dilemat? Kurani vet, Suneti e pejgamberit sa. Fuqia e saktësisë, kompaktësisë që ekziston mes udhëzimeve të shpalljes. Andaj ka rregulla këto. Feja ka rregulla, nuk është feja jon kush qon sabah edhe na jap tash kanë kajrani jap sunetit. Jo kështu. Jo. Çfarë ka kuptuar sunetin e Abu Hanifa rahimullah? Çfarë ka kuptuar Abu Hanifa rahimullah sunetin e pejgamberit? Çfarë ka kuptuar Imam Shafiu? Çfarë ka kuptuar Maliku, Ahmedi, çfarë kanë kuptuar këta? Çfarë ka kuptuar Abu Bekri sunetin? Çfarë ka kuptuar Omeri sunetin? Osmani, Aliu, çfarë ka kuptuar sunetin? Andaj të ndërrum ka rregulla këtu. Ka trashëgimi. Po, çdo gjërat i ka hapësirët e mjaftueshme apo hapësirët e mjaftueshme të kohës së vet për interpretim për kohë të vet, por gjithmonë në hijen dhe brenda kornizave të interpretimeve shekullore që burin nga sahabët deri në kohën tonë. Nuk ka shkputje, ka korniza, brenda të cilat të gjithë ne operojmë dhe mësojmë, e studiojmë dhe interpretojmë me dije me rregulla. Ka shkenca të usul fikut, ka shkenca të hadithit, ka shkenca të tefsirit, që me bazën e shkencave të përmendur shumë tjera, dietar pastaj kanë kultivuar kuptimin e Kuranit dhe Sunetit të pejgamberit. Nuk ka kjo punë me hamendje. Kanë përmendur çysh kuptohet një hadith, çysh komentohet një hadith, ka rregulla këtu. Andaj dalja në skenë e frymave caktuar që kontestojnë tërë këtë trashëgimi, është fatkeqësisht e ndërtuar mbi bazën e presioneve të caktuara, komplekseve, por as mbi bazën e rregullave dhe trashëgimisë së dietarëve që e kanë bardhë këtë dije gjenerat pas gjenerate. Prandaj përgjigjja e Allahut dhe pejgamberit alayhis salam. Përgjigjja e Allahut dhe pejgamberit alayhis salam. Kjo është përgjigje dur. Ti përgjigjemi Allahut dhe pejgamberit alayhis salam. Çfarë tjetër që ta marrim këto të ndëruar se na mor ku kjo, po besoj që dëmshme është se në betejë, në lufta është shumë e rëndësishme aspekti medial. Normalisht mediat mund të jenë shumë konstruktive, mund të jenë shumë destruktive. Shikoj ky njeri që realisht e dha një lajm, si mediat, i dha një lajm e Abu Sufjanit. Një lajm që ai e dha, çfarë bëri? Bëri që të shmanget një betejë, një gjakderdhje. Andaj mediat mund të ndikojnë në ndaljen e gjakderdhjes. Mund të kenë ndikimin e vet. Nuk po them deri në nivel të vendimit politik, po ka mundësi. Po ka mundësi dhe me shkaktuar gjakderdhje, konflikte mes njerëzve. Ka mundësi. Nëse mediat për shembull fatkeqësisht informojnë njerëz gabimisht për grup të caktuar njerëzve, për njëri të caktuar, për individ të caktuar, për hapin për shembull frikë, për hapin panik, për hapin pavërteta, mund të krijojnë pastaj edhe armiqsinë mes njerëzve se këta njerëz janë të rrezikshëm, janë tuj, a nuk ka ashtu. Edhe mund të bëjnë të kundërtën. Kështu që është shumë më rëndësi realisht mediat mbi çfarë bazë ndërtohen. Për çka janë themelu? Për informim të njerëzve, për vetëdijsim të njerëzve, apo për keq informim dhe për manipulim. Fatkeqësisht mediat herë nuk po i përgjegjësoj, po ka raste. Nuk kam qef në marrë përgjegjësime, nuk po përgjegjësoj, por ka raste kur mediat realisht janë të themeluara që nga palët që atyne për të mbrojt njerë caktumë, kategorit caktumë, për të jam mbulu marrit dikujt. E pastaj në këtë aspekt
nuk kursejnë goditin dhe çdo kujt që realisht ata që e kanë nisë këtë media të mbeten të paprekur, të mbeten herojnë, të mbeten të lavdruar, të respektuar në shoqëri, për shkak se është një makineri e tërë që punon në zbardhjen e tyre e në ndotjen e tjerëve, në zbardhjen e tyre e në zëzimin e tjerëve. Ka kështu. Prandaj duhet të qenë shumë të kujdesshëm të nderuar vëllezër dhe motra. Në burimin e informatave, burimin e njeriu, ku po marrim, është shumë e rëndësishme, është shumë e rëndësishme. Informimi që po marrim, apo na afron mes vete, apo na përçon apo na ndon. Informimi që po marrim, apo na bën me qenë ma familjar, apo është antifamilje. Ka media që janë antifamilje. Promovojnë vlera antifamiljare. Ka kështu fatkeqësisht. Andaj shumë kujdes. Veçanërisht të nderuar vëllezër motra me internet, me rrjete sociale, që janë edhe ato një pjesë e medjes, që sot kanë shumë ndikim tek rinja jonë. E kanë dorë një pajisje që është dritare ka shi botës komplet. Ai ka, do të thonë, qasje me lloj informate. Tash edhe me këtë inteligjencën artificiale, me këto platforma që kanë dalë, që GPT-ja kështu me radhë, e bën një pyetje, a jep një informat, a që ashtu, aso që ashtu, do të gjithmonë pas burimet e verifikimit. Gjithmonë, veçanërisht për situata të rëndësishme. Ndoshta ai nuk është programu, ndonjë program i caktuar, për shembull, me vlerat tona familjare. Është programu me vlera tjera. Ai të jap përgjigjen në bazë të vlerave që ja kanë dhënë ata që kanë themelu. Dorata ata baba nuk është vlerë, nona nuk është vlerë, ndoshta. Nështë mësuesi nuk është vlerë. Dhe duhet me pas kujdes që mos të rënojnë vlerat tona si pasojë e përdorimit të gabuar të mjeteve që sot janë të përhapura në mesin tonë. Ato janë begati, janë mirësi, janë lehtësim, duhet një përdor. Mirë po, duhet të kemi imunitet mjaftueshëm, duhet të kemi identitet të qartë, dhe duhet të kemi fuqi të distancimit nga çdo e keqe, sa ajo rrezikon identitetin dhe vlerat tona. Të jemi në distancë. Jo që ta shkim distancën, e të na afrohen deri në pragën e shtëpisë, madje të na hyjnë në shtëpi, madje na futen në zemrat e në kokat e fëmijëve tonë. E ti pas e habitesh, prej kur fëmija jam kështu? Ti pas e habitesh, e qysh fëmija jam kështu? Unë se këmë eduku kështu? Sahi, ti se ke eduku, po edhe edukimin e mjaftueshëm se ke dhënë. Dallon për shembull më thon dikujt një herë diçka, edhe më thon këtë disa herë që të bëhet taj e rrënjosur. Prandaj nuk po e mohoj faktin se prindërit kanë qef me eduku fëmijët. Por a kanë brengë edukimin është punë tjetër. Qefi dhe brenga dallojnë mes vete. Unë nuk e mohoj që prindërit kohë pas kohe ju thoj fëmijë nuk ban, kujdesu. Por a e bëjnë mjaftueshëm? Kjo është gala jam, a është mjaftueshëm? Veçanërisht kur ki paraqish rrezikun. Dallon ti për shembull kur shkon fëmijët në shkollë verës, edhe kur shkon në shkollë dimnet, më thon kujdes rrugës. Pse? Verës nuk ka komershit. Kujdes kerrat, ama nëse rrugën e ka komplet të shruar deri në shkollë, nuk rrezikohet nga komunikacioni, nuk është e logjikshme, ruajse porshet në pikë të verë. Dhe nuk i thosh. Ose i thosh një herë sa për kujdes. Po dimit kur ka akull e borë, i thosh me 10 kujdes, në shpe, natën, në sabah, kur e vesh, kujdes e porshet, kujdes e shkallët e shkollës, e i thosh, pse? Për shkak se rreziku është më i madh. E sa të rritë rreziku, do të më rritë dhe kujdesi. Jo na të rrezikuar nga gjitha anët, me shumë sulme ndryshme, ndërsa kujdesi po paksohet. Nuk është e logjikshme. E logjikshme është që kur shtohet rreziku, të shtohet kujdesi. Madje duhet që kujdesi t'ja tejkalon rrezikut, që gjithmonë të jemi një hap para rrezikut me kujdesin tonë. Kjo është e kërkuar. Mirë, me kohë 10 hapa mbrapa rrezikut, kush garanton se fëmijët tonë pastaj nuk e psojnë? Prandaj po shohim në shkollat tona fatkeqësisht ka drogë, ka rrahje, ka mungesë serioziteti. E pse un kam shumë mendit mirë për rinjën tonë.
kam mendim të mirë për rinin tonë, kam përshtypje të mira për rinin tonë, kam përvoja të mira me rinin tonë. Mirë po, nuk mëna mi mbyllë sytë karshi ngjarjeve, karshi fakteve, karshi statistikave, karshi të dhënave, karshi ngjarjeve që vinë nga shkolla tona. Nuk mund t'i mbyllim sytë. Dhe kur flasim vallahi pse u do të mirën. Dëne mi pa mas miri, nga se bindën e kam se mundësin e kemi. Bindën e kam. E kam bindën se e kemi potencialin e kapacitet me qenë shumë ma të zëllshëm në mësim, shumë ma suksesshëm në çdo fushë jetës, shumë ma devotshëm, shumë ma besimtar, shumë ma të mirë. E kam bindjen. Por don kujdes kjo, don trajtim, don bashkëpunim. Andaj të nderuar, kujdesi duhet tjetë, edhe duhet që të ruhemi nga ndikimet e jashtme, e në veçan ti aty ku edhe e fillova këtë pikë pa e mbaraj të mediat. Tek mediat e llojeve ndryshme, media vizuale, rrjetet sociale, të shkruara, çka do qoftë, kujdes, nga se sot ekrani shfaq gjithçka. Interneti bart dhe prezanton gjithçka. Rrjetet sociale kanë gjithçka në to. Gjithkujt i dhënë mundësia me shkru, me komentu. Gjithkujt fatkeqësisht i dhënë mundësia me regjistru, do me thonë fjalim caktum, pamje caktume, fatkeqësisht, pa filtra. Spaku jo në botën e vlerave. Filtra ka nda aspekte tjera. Po, filtrohet ku nuk bie në përputhje me politikat e rrjeteve caktuara. Mirë po, kur bëhet fjala për antivlera, këto fare nuk ka filtra. Gjithçka i plasohet fëmijëve tanë. Jemi të kujdesshëm, të vëmendshëm, nga se për fëmijët tanë, për familjen tanë, kene me dhënë llogari për radhë të manduar. Kjo është e para dhe më e rëndësishme. Por pas kësaj është edhe fakti se në bazë të rinisë tanë është edhe e ardhmja jonë. Sakrifica e brezave të kaluar për këtë vend, për këtë liri, për këtë shtet, realisht respektohet e vlerësohet me ndërtimin e gjeneratave të vetëdijshme dhe të gatshme dhe të përgatitura që ta përkthejnë në sukses me vlera që të parët tanë e ndërtuan sakrificën. Ata kanë pas vlera, familja për ta ka qenë vlerë, feja ka qenë vlerë për ta, besimi ka qenë vlerë, dhe kjo është e vërteta. Andaj, përmes vlerave, këto vlera i kanë mbajt dhe këto vlera e kanë demonstru dhe kanë manifestu sakrificën deri në nivelin më të lartë mundshëm, me jetë, e pasuri, e përim nga liria. Andaj, nga ne nuk kërkohet tash që ato vlera të përkthehen në sakrificë me ato përmasa dhe me atë lloj, por sakrifica në forma tjera. Të një kujdesi, bashkëpunimi të vazhdueshëm që të ndëruar të kemi një të ardhmë më të mirë dhe të kemi me të vërtet një rini të qëndrueshme, të shëndosh, e cila din kujt më u përgjigj dhe din në emër të çkafit të punon dhe din çfarë të ardhmë duhet të ndërton. Këto disa dobi ka edhe shumë tjera që pota ndërmend me i thonë, po koha veç përfundoj. Kjo është betejë Hamrul Asad, ku Allahu xhalla wala pejgamberit asam ja kompenzoi humbin, dhe kështu të muslimani gjithmonë. Mund të provosh në situatë caktuar, bë sabër, ta kompenzon Allahu xhalla wala pastaj me shumë më të madhe, nëse je i durueshëm edhe kalon që duhet. Uhudin në fund, po u shndruan në humbje, po nuk zgatesh humbja. Humbja u shndruan në çka, në fitore. Nga se besimtarët në sprovë të rruguan që duhet. Po, kanë gabuar, po tash e bërë mësimin. Kur e merr mësimin, pastaj vije edhe kompenzimi, inshallah, me lejen e Allahut të manduar. Nëse jo në këtë botë, gjithsesi në botën tjetër. Allahu na udhëzon në rrugën e drejtë. Allahu na mundësof që të kemi me të vërtetë ndërtim të fuqishëm, të qëndrueshëm, stabil të imanit në zemrën tonë, i cili ndriçon krejt jetën tonë, gjuhën tonë, gjymtyrën tonë. Një iman, një besim që është i fuqishëm dhe i gatshëm që ti përgjigjet Allahu xhallahu ala në çdo situatë, ti përgjigjet atij që ka besunte, që kur e thret para zërit të thotë sami'na wa ata'na. Dëgjuam dhe u ndërtuam. Kjo është e kërkuar. Dhe të na ruan Allahu xhallahu ala nga çdo tendencë keqëdorëse që godet në themelit e familjes tonë, në themelit e traditës e vlerave tona, në themelit e besimit tonë, e në mundësot Allah xhallahu ala që
të bashkëpunojmë për mbrojtjen e besimit, vlerave dhe ta ndërtojmë të ardhmen e vendit tonë mbi bazën e sakrificave që të parët tanë nuk hezituan ta japin. Kaq për këtë pjesë. Do t'ju shpërbleft, u ritakofshim prap inshallah në takimin e ardhshëm. Deri atë Zoti ju ruaj kudo që t'jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullah.